Nëse mbyllet TikToku, ekzistojnë 3 mënyra se si ju mund të përballeni me këtë situatë. Logjikojeni pak, nëse ju do përdorni VPN, ju kujtoni se shteti nuk i bin mend që këta do përdorin VPN, si ti pengojnë këta. Me VPN është sigur që shteti e ka menduar dhe një mënyrë shumë e kollajt është ta bllokosh direkt nga ISP-ja, pra Internet Service Provider. Edhe sado që ti të kesh VPN, VPN-ja thjesht të çef ty lokacionin, po jo se të lejon ty që të dërgohet informacioni nga service provider, por jo se ty do të dërgohet, do të jepet leje që ta aksesosh TikTokun nga një ISP. Mënyra e dytë është nëse je nga Play Store ose App Store. Ka aplikacione të tjera si puna Aptoides që ti mund të shkarkosh një aplikacion që nuk ta lejon shteti shqiptar ose çdo lloj vendi botës, edhe ti mund t'i japësh download. E njëjta gjë vlen edhe për rastet kur nuk pranon versionin e celularit. Pra ka shumë celulare të vjetër që nuk pranojnë versionet e fundit, por ti mund t'i shkarkosh direkt nga Aptoides. Nuk e sugjeroj Aptoiden sepse është e dyshimt, normalisht që do të vjellit dhënat, po e shkarkove dhe po instalove nga Aptoidia, por ka edhe mënyra tjera, për shembull për App Store-in ekziston SiteLoader dhe unë me SiteLoader ka mundësi që të përdor një program që kërkon jailbreak, pra pa i bërë jailbreaking, përdor SiteLoader. Dhe mënyra e parë më e rëndësishme dhe më e fuqishme që shteti shqiptar s'ka çfarë bën është nëse ti e akseson nga një proxy TikTokun. Tani problemi që ndron që shumë prej këtyre proxy do mbyllen, pra nuk do lejohen në Shqipëri, ku nuk mund sugjeroj dot një emër proxy sepse nuk e di kë do mbylli shteti shqiptar. Po nëse nuk mbyll asnjë, gjeni një proxy falas në internet dhe aksesoni